kështu që greva të ndërpritet dhe për këtë çështje do të flasim posat. Por gjatë këtij edicioni do të flasim edhe për sportin, më specifikisht për shortin e Ligës së Kombeve. E në fillim të këtij edicioni do të realizojmë një lidhje direkte me gazetaren Sara Sheu, ajo do të zhvillojë një intervistë me kryetarin e sindikatës së pavarur të sektorit privat në lidhje me marrëveshjen ndërmjet komunës së Prishtinës dhe punëtorëve teknik, të cilët kishin hyrë në grevë që nga e hëna. Nëse e kemi Sarën, atëherë Sara, përshëndetje. E paralajmërova pak a shumë se çka kemi diskutuar me kryetarin e sindikatave të sektorit të privat, atëherë nëse po më dëgjon, po ta kaloj linjën tek ty për më shumë informacione dhe detajet e fundit në lidhje me marrëveshjen që është bërë brëm pas orës 14. Përshëndetje Ndela, për ju dhe gjithë shikuesit ATV-së, siç e cekja dhe te jemi këtu në sektor, në më saktësisht sindikata e pavarur e punëtorëve të sektorit privat për të diskutuar pak më shumë për çështjen e punëtorëve teknik, të cilët tash disa ditë ishin në greva, më saktësisht punëtorët teknik të shkollave, të cilët ishin të pakënaqur me pagat e tyre të ulta. E për të biseduar pak më shumë këtu pranë me kam zotrin Yusuf Azimi, vet kryetari i sindikatës së pavarur të punëtorëve të sektorit privat. Ata rinderuar, a mund të na tregoni pak më detajisht se si rrjedhi krejt kjo që greva të anulohet e punëtorët teknik që deri më dje ishin në grevë të kthehen sot në punët e tyre? Po realisht fal angazhimit, dialogimit në mes të sindikatës dhe komunës të Prishtinës, në ditën e 4 arrit marrëveshje e cila është përmbushur në tërësi nga kërkesat tona, për cilët kemi negociuar për çdo ditë, dhe normal që si përfundimi gjitha negociatave, dje në orën 2, së bashku me nënkryetarën e komunës Prishtinës, u arrit marrëveshja, u arrit ujdia që të plotësohen gjitha kërkesat që ne kemi qitë në tavolinë, dhe normal që ne kemi qenë shumë ekspeditive dhe nuk kemi dashur që asë një minutë të mbajmë punëtorët në greve në pas përfundimit marrëveshjes. I kemi thirrë gjithë punëtorët, u kemi spjeguar për marrëveshjen që kemi me komunën. Të gjithë punëtorët në mënyrë unanime e kanë përqafuar këtë marrëveshje dhe dje që nga pasdita eventualisht po themi që sot gjithë punëtorët janë në vend tyre të punës dhe po punojmë me një vullnet shumë më të madh sa më herët. Po në bazë të kësaj marrëveshje që keni bërë dje me komunën e Prishtinës, punëtorët e këto shkollave sot do ta kenë tani pagën krahasuar me vitet e kaluara që kanë pas deri në muajin të fundit, sa e kanë pas? Realisht, po themi ne jemi zotuar se nuk do të specifikojmë çështjen e kontratës derisa komuna ta qetë të hanën edhe zyrtarisht, por megjithatë në përpilimin e saj aty në kriterëve kemi qenë pjesë për bërës e tyne, mund themi se paga e këtyne punëtorve letë do të rritët dikon prafërsisht rrëth 40%, ma e madhës e zashtë ka qenë, dhe mund themi që pagat e këtyne punëtorve të sektorit privat Kosovës do tjenë të barabarta me pagat që i kanë punëtorët që janë paguar direkt nga komuna e Prishtinës. Me qka dhe më thonë, tani më me përfundimin e kësaj kontrate që e kemi për momentin, dhe më në moment që dilet kontrate e re dhe nënshuhet kontrate e re, këta punëtorë më do të marrin pagën dhe me kushtet të reja të cilat janë jashtëzakonisht, po themi, shumë të mira, sepse punëtorët e këtij sektori tani më do të marrin edhe stazhin e punës për cilën një kohë nuk e kanë marrë. Po nëse kjo marrëveshje ta zëm nuk respektohet nga ana institucioneve përkatësisht nga komuna e Prishtinës, çfarë hapa do të merrni si sindikat? Asesi nuk mund të mendoj se nuk do të zbatohet, sepse është një vendim i prejme, e në nëshkrimi të cilat ne i kemi pa me sytë tonë, dhe e nuk mund të zbrapset, sepse nuk është interesas të komunës dhe të kunisur nga diqka. Gjithere me komunë e Prishtinës, sa herë që kemi arrit marrëveshje gjithere kanë shku për para. Kemi mujtë mus me arrit marrëveshje, po përndryshe komunë e Prishtinës pakut, që 10 vite, çdo marrëveshje që kemi arrit, nuk i kemi pasur asnjë problem që të bëhet implementimi këtyre marrëveshjeve, andaj nuk ka se si të ndodhë ajo, sepse që të hanën do dihet, a do të implementohet ajo, që do dalin kriteret për tenderin e ri, që ne e dimi sakt sa do të jenë paga dhe sa do të jenë kushtet, cilat
dhe për këtë jemi komod, normal që dhe ju si media që nga Honia pas dite mund vini të merrni edhe kushtet dhe kriteret e këtij tenderi, por megjithatë kjo është e drejtë e komunës që duhet ta publikoj dhe ne kemi dhënë fjalën që nuk do të japim dhona më shumë se sa që i kemi marrë. Zotri Azimi, faleminderit për të gjitha informacionet që ndajtët me ne. Faleminderit për jush. Atëherë, Ntela, kjo ishte tëra nga kjo lidhje direkte. Faleminderit Sara shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Nga Prishtina kalojmë tani në Berlin. Në dy shtete europiane paralelisht përmbahen dy panajire të ndryshme ndërkombëtare, në Suedi ai për industrinë e drurit, ndërsa në Gjermani panajiri për fruta. Biznese nga Kosova po marrin pjesa tjetër.